Presidenti Nishani fton palët në tryezën e dialogut, Rama i gatshëm të ule me Bashën, edhe koalicioni opozitar pranon kërkesën e kreut të shtetit. Lulzim Basha mbledh me urgjencë grupin parlamentar, videokonferencë me presidentin e PPS për zgjedhje, takimi pas kritikave të Bregut, Topallit dhe Selamit. Tjetër deklarate fort nga ndërkombëtarët. Ambasadoria gjermane në Tiranë deklaron zgjedhjet në datën e caktuar, do njihen edhe pa praninë e opozitës. Sërish tension në Parlamentin e Maqedonisë, VMRO pengon kreun e ri të kuventit Alat Xhaferi për të hyrë në zyrë, Han bën apel mos rrezikoni integrimin. UEFA Në mbrëma, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Në kulmin e përplasjes të fort politike mes mazhorancës dhe opozitës, presidenti Nishani kërkon tryez dialogu mes palëve. Kryeministri Rama ka shprehur menjëherë vullnetin për të ulur me Bashën. Edhe koalicioni opozitar ka pranuar ftesën për bisedime që duket se do të zhvillohen në drejtimin e kreut të shtetit. Presidenti i Republikës Bujar Nishani shpreh shqetësimin për përmasat që po merr kriza politike në vend. Përmes një deklarate përshtyp, kreu i shtetit i bën thirrje kryeministrit Edi Rama dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha të ulen për bisedime për kompromis. Presidenti i Republikës Bujar Nishani po ndjek me shumë shqetësim për masat që po merr kriza politike në vend. Ndaj edhe një herë i kërkon kryeministrit të vendit dhe liderit të opozitës të ulen në tryezën e bisedimeve me vullnetin për kompromis, për të tejkaluar këtë situatë të vështirë për vendin. Presidenti Nishani ofron të gjithë gatishmërinë dhe angazhimin e tij institucional në shërbim të këtij dialogu. I menjëhershëm ka qenë reagimi i kryeministrit Edi Rama, i cili shpreh gatishmërinë për të ulur për bisedime me Lulzim Bashën. Zoti president, edhe unë jam i shqetësuar për përmasat që po merr kriza e PD-s. Jam gati t'i përgjigjem thirrjes suaj kaq të vënuar e të ulem me Lulzim Bashën. Edhe Partia Demokratike ka mirëpritur ftesën e presidentit Bujar Nishani për dialog në funksion të zgjidhjes së krizës, por në deklaratën përshtyp, koalicioni opozitar e cilëson Edi Ramën si shkaktarin e krizës, ndaj tryeza duhet jetë për bisedime të vërteta dhe jo fasad. Ndonse shkaktari kësaj krize Edi Rama me veprimet dhe qëndrimet e tij ka vendosur interesin e tij vetjak përpara interesave të qytetarëve shqiptar. Opozita dhe Partia Demokratike kanë kërkuar gjithmonë rrugën e dialogut të vërtet dhe jo fasad, për të bashkuar përmes zgjidhjes së ofruar në luftën kundër krimit, drogës, korrupsionit dhe kthimit të shtetit në garnizon elektoral të pushtetit, që kërcënojnë asgjësimin e zgjedhjeve, demokracisë dhe stabilitetit. Partia Demokratike dhe koalicioni opozitar rikonfirmojnë gatishmërinë e tyre, duke u përgjigjur pozitivisht ftesës së presidentit Nishani. Gatishmëria e të gjitha forcave për të ulur në tryezë shton shpresat për një zgjidhje kompromisi mes palëve. Prej pak minutash, grupi parlamentar i Partisë Demokratike është mbledhur për të diskutuar dhe me shumë gjasa për të marrë një vendim përfundimtar për zgjedhjet e 18 qershorit. Ky takim u thirr me urgjencë nga Lulzim Basha, një ditë pas kritikave të forta të Melinda Bregut, Josefina Topallit dhe Eduard Selamit. Mbledhjen e grupit të PD-s po e ndjek gazetarja jon Olta Blaceri. Olta, përshëndetje. Përshëndetje. Mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike është rritur sot nga Lulzim Basha dhe me shumë gjasa do të fillonte në orën 18:30 dhe ai ka kërkuar që të gjithë deputetët të ishin pjesëmarrës në këtë takim. Ti ke qenë më herët në fakt se sa ora 18:30 aty. Ndoshta është pak e vështirë për të vënë re praninë e gjithë deputetëve, por të paktën ata të cilët një ditë më parë kanë qenë kritik, zoti Selami, zonja Bregu dhe zonja Topalli, a kanë ardhur në Selim Blu? Në një vështrim të parë të deputetëve këtu në salinë e Partisë Demokratike nuk ka pasur mungesa, padyshim që ka qenë ishën kryetaria e Partisë Demokratike zonja Josefina Topalli, e cila prej javësh ka kërkuar një mbledhje të grupit për të marrë një vendim për bojkotin ose jo të zgjedhjeve. Ka qenë edhe zonja Melinda Bregu, si dhe të gjithë figurat e Partisë Demokratike. Por ajo që është e re dhe që po ndodh për herë të parë në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike është se pikërisht në këto momente po zhvillohet një videokonferencë mes deputetëve të Partisë Demokratike dhe 3 prej përfaqësuesve kryesorë të Brukselit. Komisionerit për zgjerimin Johannes Hahn, David McAllister, kryetari të Komisionit Jashtëm në Parlamentin Evropian, i cili javën e kaluar erdhi si negociator në Tiranë, dhe presidenti i Partisë Popullore Evropiane Joseph Daul. Mësohet se kjo videokonferencë është kërkuar pikërisht nga Joseph Daul dhe synon që t'ju përçojë mesazhin e Brukselit, mesazhin e Partisë Popullore
Popullore Europiane, deputetëve të Partisë Demokratike në lidhje me pjesëmarrjen ose jo të PD-s në zgjedhja. Pikërisht pasi të mbaroj kjo videokonferencë, atëherë të pritet të nisë debati real mes deputetëve të Partisë Demokratike dhe kryetarit PD-s Lulzim Basha për qëndrimin e opozitës në raport me marrëveshjen që propozuar negociatorët javën e kaluar, por veçanërisht në raport me pjesëmarrjen ose jo të opozitës në zgjedhjet parlamentare. Olta, ishte videokonferenca e ndërkombëtarëve motivi i rritjes së kësaj mbledhje apo zërat kundër të përfaqësuesve të rëndësishëm të Partisë Demokratike një ditë më parë? Besoj se të gjitha kanë pas kontributin e tyre. Videokonferenca është kërkuar nga Joseph Dol, presidenti i Partisë Popullore Europiane gjatë fundjavës, dhe në fakt në fillim mësohet nga burime brenda Partisë Demokratike se është refuzuar. Dje kemi pasur reagimet qoftë Josefina Topallis, qoftë Majlinda Bregut, qoftë Eduard Selami, të cilët kanë vënë theksin në nevojën e mbledhjes së forumeve të Partisë Demokratike për të marrë vendime të rëndësishme, siç është ai bojkoti të zgjedhjeve. Vetëm sot në drek kemi pasur njoftimin zyrtar të mbledhjes së grupit që po zhvillohet në këto momente. Ndërkohë është rritur edhe një tryezë nga presidenti i Republikës Bujar Nishani për të ulur palët në tryezë dhe janë dakordsuar me sa duket për të patur një tryezë. Do të jetë kjo një tjetër çështje që do diskutohet në mbledhjen e grupit parlamentar? Padyshim që edhe kjo do të jetë një çështje që do diskutohet, ka shumë zëra MPD që i mësojnë rëndësisë së gjetjes së një zgjidhjeve. Pak detaje mësohen në fakt për negociatat mes palëve për tryezën e presidentit të Republikës, por mësohet se janë vendosur, është instaluar dialogu mes mazhorancës së opozitës, tryeza do të bëhet, për më tepër ka të zëra që tryeza mund të bëhet që ditën e nesërme për t'i dhënë një zgjidhje situatës që do ndodhë. Olta, përveç negociatave të një jave më parë, të cilat nuk është se prodhuan ndonjë rezultat, ka pasur një intensifikim të reagimeve në fakt nga ndërkombëtarët akredituar në Tiranë. Këtë javën e fundit kujtoi ambasadorin amerikan Donald Lu, por edhe ditën e sotme ambasadorin gjermane, të cilët i kanë konsideruar legjitime zgjedhjet edhe pa praninë e opozitës. Është ky një presion i shtuar ndaj opozitës në këtë moment, ndoshta për të ndryshuar qasjen ndaj zgjedhjeve të 18 qershorit? Po, në fakt, është një gjë e tillë, veçanërisht pas refuzimit të ofertës që David McAllister dhe Knut Fleckenstein sollën në Tiranë, reagimet e diplomatëve të akredituar në Tiranë, por edhe të figurave kryesore të Brukselit, kanë qenë shumë të qarta dhe të prera. Ata kërkojnë që Partia Demokratike të jetë në zgjedhje, sepse zgjedhjet janë më të mira kur opozita është aty. Por tashmë me sa duket të gjithë kanë të njëjtin qëndrim, që zgjedhjet janë legjitime në 18 qershor, vendos apo jo Partia Demokratike të marrë pjesë në to. Megjithëse siç po vihet re, qoftë nga videokonferenca që po zhvillohet në këto momente në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, qoftë nga thirrja e presidentit Bujar Nishani për një tryezë, duket se ende ka mundësi për dialog, ende ka mundësi për një marrëveshje që do të bëjë që zgjedhjet të jenë me të gjitha palët përfaqësuara, edhe me opozitën. Ka pasur një takim, zoti Basha, pak minuta para se të zhvillonte këtë mbledhje të grupit parlamentar me ish kreun e Partisë Demokratike, zotin Berisha? Në fakt, takimi mes kryetarit aktual Lulzim Basha dhe ish kryetarit Sali Berisha është zhvilluar më herët, është zhvilluar në drek tek zyrat e ish kryeministrit Sali Berisha, e kemi parë shpesh gjatë ditëve të fundit që zoti Basha të takohet me zotin Berisha. Po, ndërkohë, pritet që vendimi që do të merret ditën e sotme të reflektohet edhe në zgjedhjet e 7 majit për sa i përket protestës që ka paralajmëruar opozita në Kavaj, ndërsa aty zhvillohen zgjedhjet? Në fakt, strategjia e opozitës në Kavaj ka qenë pjesë e diskutimeve, pavarësisht se forumet nuk janë mbledhur, ka qenë pjesë e diskutimeve qoftë me kryetarët e degëve, qoftë me alatëve, por qoftë edhe bisedave të përditshme të deputetëve të Partisë Demokratike. Ajo që mund ta ndryshojë rrjedhën e Kavajës në fakt është arritja e një marrëveshje. Nuk besoj që debatet sot në mbledhjen e grupit parlamentar do të bëjnë opozitën të tërhiqet nga protesta e 7 majit të dielën në Kavaj. Olta, ne do falenderojmë për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Është herët, por në qoftë se do të përfundojë më para mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ne do të lidhemi sërish për të mësuar të reja të fundit. Falenderoj edhe një herë. Faleminderit juve. Ndërkohë më herët, lideri i opozitës Lulzim Basha tha se sot ka refuzuar çdo pazar që sipas tij është ofruar të bëjë me Tiranën për hir të stabilitetit. Reagimi vjen pas insistimit të ndërkombëtarëve për të shmangur bojkotin e zgjedhjeve, por Basha bëri të qartë se nuk do të pranojë të ndërrojë demokracinë me stabilitetin. Ai foli edhe për zërat kundër tij, duke thënë se ata janë pjesë e tentativave për të përçarë opozitën. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka shfrytzuar fjalimin e përditshëm tek çadra e protestës për t'i bërë të qartë faktorin ndërkombëtar se nuk do të tërhiqet nga pozicioni i tij. Gjatë ditëve të fundit Brukseli ka tentuar sërish të negociojë për zgjidhjen e situatës në Shqipëri dhe presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk, komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn
si dhe kreu i Partisë Popullore Evropiane Dol, kanë zhvilluar bisedet telefonike me liderin e opozitës Basha, por sot nga çadra përgjigjja e kreut të PD-s ishte e qartë. Kush më kërkon mua, shqiptar apo i huaj, pazar me Edi Ramën, për hir të stabilitetit pa demokraci, duhet ta kuptoj se ajo që ka lindur me 18 shkurt është më e madhe se Partia Demokratike, është më e madhe se opozita, patjetër është më e madhe se Lulzim Basha, e madhe se Shqipëria dhe shqiptarët. Nuk ka e nuk do të ketë asnjë tërheqje në kauzën dhe betejën tonë për zgjedhje të lira e të ndershme. Një ditë pas kritikave të tre prej figurave më të rëndësishme të Partisë Demokratike, Bregu, Topalli e Selami, kreu i PD-s Basha foli për përpjekje për përçarje. Kanë bërë gjithçka këto 74 ditë për na shkurajuar, për na trembur, për na ndalur, për na përçar, për na shitur e për na bler, por kanë dështuar e do dështojnë me turp. Për të ilustruar qëndresën e opozitës, Basha ju referua aksionit opozitar ditën e zgjedhjeve në Kavaj. E djela është një ditë e madhe për Republikën e Re. Ku do jemi të djelën? Ku do jemi të djelën? Ku do jemi? Ndërkohë aleati i kryesorit i Demokratëve Fatmir Mediu takua sot me ambasadorin amerikan Donald Lu, me të cilin ka diskutuar situatën politike. Ndonse nuk bëri të ditura detajet të bisedës, zoti Mediu tha se palët duhet fokusohen vetëm te dialogu për zgjidhjen e krizës. Në momentin kur përpjekjet e reja të Brukselit për një marrëveshje mes mazhorancës dhe opozitës nuk kanë prodhuar asnjë rezultat, aleati i Demokratëve, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu, bën thirrje për dialog. Këtë deklarat Mediu e bëri pasi takoi për më shumë se një orë ambasadorin amerikan në Tiranë, Donald Lu. Ne patëm një diskutim me ambasadorin Lu për situatën që nuk ka të bëjë as me kërkesën e zotit Lu për të hyrë në zgjedhje, po se si mundet që dyja palët zhvillojnë një dialog konstruktiv që në Shqipëri të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe besoj që kjo është rruga më e arsyeshme që ne të vazhdojmë dialogun për të gjetur ato pika të komunikimit përbashkët dhe të zgjidhjes që garantojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme për qytetarët shqiptarë. Pra mund të kthehet rilim negociatash? Unë mendoj që gjithmonë ka shanse për dialog, sa kohë jemi të përgjegjshëm që duhet bëjmë më të mirën për vendin dhe jo për interesa, do të thënë, po flas jo normale të pushtetit. Që prej nisjes së protestës së opozitës në 18 shkurte deri më tani, krerët e partive aleate kanë mbështetur çdo vendim të kryedemokratit Lulzim Basha, përfshi edhe atë të bojkotit të zgjedhjeve parlamentare. Gjermania jep shuplakën e radhës opozitës duke i kërkuar sërish të mos bojkotojë garën elektorale të 18 qershorit. Ambasadoria e Berlinit në Tiranë bëri të qartë se Gjermania do të njohë zgjedhjet edhe nëse PD nuk merr pjesë. Ajo nënvizoi se votimet nuk duhet të shtyhen. Një tjetër deklaratë e forte ndërkombëtarëve për bojkotin e opozitës. Gjermania ka ndarë të njëjtin qëndrim si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lidhur me mospjesëmarrjen e Partisë Demokratike në zgjedhje. Diplomatia gjermane në Tiranë, Suzanne Schulz, tha se Gjermania do të njohë zgjedhjet e 18 qershorit edhe në rast se PD nuk hyn në garë. Shpresojmë që në këtë proces zgjedhor të mund të marrin pjesë sa më shumë parti politike që tjetë e mundur. Nëse Partia Demokratike dhe partitë e tjera opozitare vazhdojnë të mbeten në qëndrimet e tyre për të mos marrë pjesë në procesin zgjedhor, ky është një vendim i trishtuar për ne, por ne do t'i njohim këto zgjedhje. Duke komentuar zhvillimet politike, ambasadoria gjermane la të kuptohet se nuk ishte pro opsionit të shtyrjes së zgjedhjeve dhe se ato sipas saj duhet të zhvillohen në datën e dekretuar. Bundesaußenminister Gabriel hier schon gesagt hat vor ungefähr 2 Wochen. Sikurse u konstatua dhe u shpreh ministri i jashtëm federal zoti Gabriel para rreth 2 javësh, ne shpresojmë shumë që procesi zgjedhor të mund të zhvillohet në periudhën apo në momentin kohor të dekretuar nga presidenti i Republikës. Ky qëndrim i diplomates gjermane vjen pak ditë pasi ambasadori amerikan Donald Lu tha se zgjedhjet janë legjitime dhe do të njihen edhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Ambasadori amerikan Donald Lu kërkoi nga të rinj të bëjnë pjesë e luftës kundër korrupsionit. Në një takim me nxënës të gjimnazëve, ai solli një shembull nga abuzimet në sistemin arsimor në Kirgjistan, që u refuzua nga të rinjt. Ndërsa ndryshimet kushtetuese dhe një sër ligjesh të rëndësishme në funksion të reformës në drejtësi janë miratuar tashmë, shpresa për të çuar përpara luftën kundër korrupsionit shikohet tek të rinjt. Para nxënësve të shkollave të mesme të 8 qyteteve,
ambasadori amerikan Donald Lu nuk e fsheu optimizmin për rolin e tyre në këtë përpjekje. Në një shoqëri, korrupsioni përfundon kur njerëzit e saj më në fund vendosin që kanë dëruar boll dhe fillojnë të veprojnë. Shpesh kjo udhëhiqet nga të rinj. Politikanët, zyrtarët e qeverisë, gjykatësit e prokurorët e korruptuar kanë frikë. A e dini se nga kush kanë frikë? Ata kanë frikë nga ju. Diplomati Lu solli si shembull lëvizjen kundër korrupsionit në sistemin arsimor në Kirgjistan, në kohën kur ai vetë ka shërbyer atje. Ambasadori sqaroi se nismë irritoi mësuesit dhe të korruptuarit e tjerë në Ministrinë e Arsimit, por se ndryshimi ndodhi pas mbështetjes së presidentit të atij vendi. Por presidenti i Kirgjistanit në atë kohë, Askar Akajev, ishte një ish profesor fizike. Ai pa që ndryshimi po vinte dhe vendosi të mbështes këtë lëvizje studentore. Edhe pse ministrat e tij, rektorët dhe mësuesit punonin kundër studentëve, presidenti Akajev shkoi nga universiteti në universitet duke treguar solidaritetin e tij me studentët. Shumë shpejt njerëzit u bashkuan lëvizjes. Ata pak student fillimisht ndryshuan rrjedhin e vendit të tyre. Kështu ndodh ndryshimi. Mesazhet e ambasadorit amerikan për të luftuar me çdo mjet korrupsionin vijnë në kohën kur vettingu, ligji më i rëndësishëm i reformës në drejtësi, është bllokuar si pasojë e bojkotit të parlamentit nga opozita. Rikthehemi edhe një herë zhvillimeve kryesore politike në vend pasi një informacion i minutës së fundit ka mbërritur pak çaste më parë në departamentin e informacionit këtu në Vizion Plus. Kryeministri Edi Rama është shprehur për sa i përket negociatave duke deklaruar se është i gatshëm për të diskutuar çdo propozim të Partisë Demokratike për të ulur në tryezë, por vetëm ditën e sotme. Këto burime bëjnë të ditur se kryeministri Rama është shprehur shumë i qartë për sa i përket kësaj situate, duke theksuar se në të kundërt nesër nis fushata elektorale dhe nuk ka mundësi për dialog. Këto deklarata vinë ekskluzivisht për Vizion Plus, vetëm pak minuta më parë, në të njëjtën kohë kur në selinë e Partisë Demokratike është duke u zhvilluar një mbledhje grupit parlamentar, kur ndërkohë dhe presidenti i Republikës Bujar Nishani ka bërthirrje ditën e sotme për t'i ulur palët në tryezë. Çdo informacion të fundit do të keni mundësi ta mësoni gjatë këtij edicioni informativ, por edhe në faqen tonë në internet. Ndalemi ndërkohë në të tjera zhvillime, situata e tensionuar politike mund të sjellë rishikimin e rritjes ekonomike. Guvernatori i Bankës Qendrore Genti thotë se investitorët janë të shqetësuar për situatën e krijuar. Guvernatori Bankës së Shqipërisë i bën sërish apel klasës politike për të garantuar stabilitet. Genti Sejko thotë se situata politike do të ndikojë negativisht tek besimi i investitorëve. Kreu i Bankës Qendrore paralajmëron se nëse situata konfliktuale vijon më tej, do të shoqërohet me një rishikim në ulje të rritjes ekonomike. Shikojmë si do të evoluojë situata politike. Unë kam besim që gjërat do të kthehen në drejtimin e duhur. Urojmë që të ketë stabilitet. Ne normalisht do të shikojmë zhvillimet e mëtejshme, por në parim, në rast se ka zgjatje, ka një zgjatje të tensionit politik, natyrisht që kjo mund të ndikonte në nivelin e investimeve. Vërtetimi i biznesit që kryen Banka e Shqipërisë gjatë tremujorit të parë ka rezultuar pozitiv, por në tremujorin e dytë pritet të reflektohen pasiguritë që prodhon klima e tensionuar politike në ekonomi. Tender i ri për bypassin e Fierit, vepra që pritet të lehtësojë dhe qarkullimin drejt jugut gjatë sezonit turistik mund të përfundojë vetëm në fund të vitit. Një aksident i rënd ka ndodhur në autostradën Rëshen Milot pranë Urës me Harqe. 4 persona kanë mbetur të plagosur rënd nga përplasja 2 makinave, një Benzi me targa të Lezhës dhe një Volkswagen që drejtohej nga një banor i Kukësit. Pas goditjes së fortë, 3 personat që janë nxjerrë nga automjetet janë dërguar në spitalin e traumës në Tiranë. Ndërsa për të plagosurin e 4 që ishte bllokuar në mjet është dashur ndërhyrja e forcave zjarr fikse. Gjendja e 4 të plagosurve është e rëndë, dyshohet se shkaki i aksidentit është bërë një parakalim i gabuar i njërit prej mjeteve. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë rrethanave të aksidentit.
Banorët e zonës së 9 katësheve janë tronditur pak para mesnate nga një shpërthimi i fuqishëm. Tritoli ishte vendosur në një makinë tip Smart dhe nga aktivizimi i lëndës eksplozive janë dëmtuar edhe 2 mjetet të tjera. Pronarja e mjetit ka mohuar në polici që të ketë pasur konflikte. Këto janë pasojat e shpërthimit të tritolit mbrëmjen e së hënës në kryeqytet. Ngjarja ndodhi në zonën e 9 katëshve pranë prokurorisë së përgjithshme. Mjeti që shpërtheu ishte tip Smart në pronësi të Bruneta Aliaj, ndërsa lënda eksplozive ishte vendosur në pjesën e pasme të makinës. Sipas hetuesve, rreth 50 gram tritol u aktivizua nëpërmjet një fitili përcjellës. Në vendngjarje mbërritën ekspert të policisë por dhe xhenier, pas dyshimeve se mund të kishte sasi tjetër eksplozivi. Në momentin e shpërthimit, makina ishte parkuar dhe fatmirësisht nuk pati persona të lënduar, por vetëm dëme materiale dhe të 2 mjeteve të tjera të parkuara pranë Smartit. Policia shoqëroi në komisariat Aliajn ku mësohet se u tha hetuesve se nuk ka konflikte me persona të tjerë. Ajo punon si shitse në një biznes në Tiranë, ndërsa hetuesit e kanë pyetur dhe për ndonjë konflikt të mundshëm në vendin e punës. Prokuroria kërkon dënimin me 6 muaj shërbim prove për policët që lejuan grabitjen e $3.2 milion në rrugën e Rinasit. Ata u akuzuan për shpërdorim detyre. I vetmi që mund të përfundojë 2 vjet në burg është administratori i kompanisë private. 3 muaj nga grabitja e $3.2 milion në rrugën e Rinasit, prokuroria zgjodhi të kërkojë dënimin më të butë për rojet private që transportonin para drejt aeroportit. Akuza tha se gjykata duhet të ndëshkojë me nga 1 vit e 6 muaj shërbim prove Xhelil Metajn, Gentian Dedjan, Hendrit Daçin, Dashamir Ballon dhe Përparim Logun, ndërsa për administratorin e kompanisë Jaguar Security Fatmir Gapi u kërkua 2 vite burg. Policët privat dhe drejtuesi teknik i firmës ishin të parët që përfunduan në pranga pas grabitjes. Ata u dyshuan si bashkëpunëtor në grabitje, por kjo nuk u provua gjatë hetimit, ndërsa neglizhenca u lehtësoi punën grabitësve. Grabitja ndodhi të njëjtën e 9 shkurtit në segmentin rrugor Qafkashar Rinas. Banda e armatosur mori thasat me para në vetëm pak minuta, fatmirësisht pa shkaktuar të lënduar. Muaj më vonë, antarët e grupit u arrestuan, ndërsa në kërkim ndodhet Admir Murataj, i cilësuar si truri i grupit kriminal. Prokuroria për krime të rënda dërgon në gjykatë kërkesën për konfiskim të pasurisë të rreth 2.1 milion metra katror troje, tokë, arë, pyje dhe ndërtim të regjistruar në emër të familjarëve të Fatmir Kajollit. Akuza kërkon dhe konfiskim edhe të 3 shoqërive tregtare të regjistruara në emër të ish këshilltarit republikan në Këshillin Bashkiak të Fierit Kajolli, i cili akuzohet se i ka siguruar këto pasuri nga aktiviteti palishëm në Itali. Blera e aseteve në pronësi kryesisht ish bashkëshortes së Kajollit, Majlinda Çuko, arrin në rreth 1.1 miliard lek. Në bazë të hetimit pasuror rezulton se vetëm një pjesë e vogël e pasurisë së familjarëve të Kajollit është përfituar në bazë të një kontratë shit blerje. Edhe gjatë takimit me të rinë Elbasan, kryeministri Rama ftoi PD-n të bëhet pjesë e garës elektorale të 18 qershorit, por Rama theksoi se opozita duhet të votojë fillimisht vettingun. Kryeministri Edi Rama i ka bërë sërish thirrje opozitës të marrë pjesë në votimet e 18 qershorit, por para se të shkojnë në zgjedhje, opozita sipas Ramës duhet votojë vettingun. Nga një anë, ne kemi bërë dhe do bëjmë çmos deri sekondën e fundit, që arsyeja të triumfoj mbi frikën nga drejtësia dhe që ata kthehen në rrugën normale të popullit e të vinë në zgjedhjen 18 qershor. Që të vinë në zgjedhjen 18 qershor, në radhë parë duhet kalojnë nga kuvendi të votojnë vettingun. Nëse nuk votojnë vettingun, nuk kemi se si i ndihmojmë. Ndërkohë që erdhën se erdhën ata, është detyra jonë, është detyra juaj, është detyra e çdo vajze dhe çdo djali këtu që të hapi krahët dhe të mirëpres çdo kënd bashkëpunëtare që do të vi me ne. Nga Elbasani ku zhvilloi takim me votuesit për herë të parë, kryeministri deklaroi se nuk mund të lërpeng Shqipërinë për shkak të frikës e demokratëve nga vettingu. Nuk do të lejojmë që po ata që e shkaktuan atë tragjedi, që po ata që në 8 vjet
e bën Shqipërinë një vend të zhytur në borxhe, një vend të zhytur në papunësi, një vend të zhytur në batakun e mungesës shpresës, një vend ku 50% e popullit paguan të energji dhe 50% nuk e paguan të ose e vidhte. Kur nuk do t'i lëmë që të marrin përsëri në dorë fatet e Shqipërisë. Kreu i qeverisë premtoi vijimin e investimeve në Elbasan, ku më i rëndësishmi për 4 vitet e ardhshme do të jetë projekti i furnizimit pa ndërprerje me ujë të pijshëm. Bypassi i Fierit nuk do të jetë gati as këtë verë. Gjatë gjithë sezonit turistik, njerëzit do të përballen sërish me trafikun e rënduar pasi ministria ka prishur kontratën me firmën italiane. Autoritetet pohojnë se një tender i ri do të bëhet me shpresën që pjesa e mbetur e punimeve të mbyllet në fund të këtij viti. Të njëjtin trafik, stres dhe nerva do të përjetoni edhe këtë sezon veror kur të kaloni përgjatë jugut të Shqipërisë. Punimet për nyjen e rëndësishme publike bypassin e Fierit nuk arritën të përfundojnë, pasi autoriteti rrugor prishi kontratën me kompaninë italiane Serenissima, e cila nuk zbatoi marrëveshjen. Është një periudhë 3-4 mujore që bllokohet kantieri i punimeve, supervizori duhet të bëjë të gjitha verifikimet e punimeve të kryera, por nga ana tjetër edhe klemet, pra penalitetet që duhet të vendos autoriteti rrugor shqiptar për këtë periudhë ndaj kontraktorit Serenissima, dhe besoj se pas 3-4 muajsh duhet kemi panoramën e qartë të ndarjes së përgjegjësive. Sipas kreut të rrugëve, institucioni që ai drejton tashmë ka nisur negociatat me financuesit e projektit, me Bankën Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, si dhe me Bankën Europiane të Investimeve, me qëllim hapjen e një procedure të retenderi, i cili synohet të mbyllet brenda këtij viti. Jemi në kontakt edhe me financuesin, që është BEI dhe Bergh, për të proceduar me hapjen e fazës parë të parakualifikimit për të prokuruar sërish këto 2 projekte. Sigurisht që do të ketë një tender të ri. Aktualisht punimet në bypassin e Fierit janë përfunduar në masën 80%, ndërsa në atë të Vlorës janë ende në fillesa. Ky bllokim i situatës erdhi pasi kompania italiane u përfshi në konflikt me 9 kontraktorët, të cilëve ju ka rreth 8 milion euro borxh. Kjo çështje është në proces gjykimi dhe ka sjellë një ngërç të situatës. Bashkia e Tiranës do të marrë 2 kate falas në kullën ikonike që do të ndërtohet në bulevardin e ri. Kryebashkia Kuveliaj sqaron edhe projektet e tjera që do të nisin së shpejti. Kulla ikonike, e cila do të ndërtohet në zgjatimin e bulevardit të ri tek stacioni i trenit, sipas Erion Veliaj do të hap shumë vende të reja pune. Në një intervistë për Vizion Plus, kryetari i Bashkisë së Tiranës thotë se institucioni i tij, pas ndërtimit të kësaj kulle, do të marrë falas 2 kate për zyra. Ekuivalentën e taksave që do paguante shteti do t'i japi në vlerë prone, ndërtesë, Bashkisë së Tiranës, e cila do transferohet administratën atje. Që për qytetarët do të jetë një one-stop shop, pra një vend me të gjitha shërbimet. Dhe për një projekt i cili besoj punson mirë njerëz. Domethënë unë them, inshallah ta bëjnë shpejt. Po kështu plasi histeria edhe për këndin e Lodrave, edhe për sheshin Skënderbej, edhe për bulevardin e ri, edhe për pazarin e ri, ja ku jemi sot. Shumë zhurmë për asgjë dhe gjëra të mira për qytetin. Për kullën do të ketë përjashtim nga taksa doganore, TVSH-ja, tatimi mbi fitimin, apo çfarëdo lloj takse tjetër mbi kapitalin për 15 vjet nga fillimi i veprimeve tregtare. Kultura hipset vrava, zbritset vrava, ka vite që ekziston. Kur janë në qendër, thonë pse në qendër. Kur janë në periferi aty ku është një tokë e shkretë, e cila është kontaminuar komplet nga vaji i vagonave trenit që ka rrjedhur aty për vite, pra një tokë komplet e degeneruar dhe pa asnjë vlerë, që sot është një dumping makinash të braktisura. Unë them që më mirë të jemi të fokusuar, të shohim çka ka bërë gjithë bota dhe si sjell zhvillimi, sesa me këtë histerinë. Kryetari Veliaj foli edhe për projektet e reja që priten të nisin në Tiranë. Të gjithë verën ne do të punojmë më fort me shkollat, që të sigurohemi që viti i ri shkollor na gjen në një situatë më të mirë, dhe pastaj kemi disa projekte të reja, siç është projekti i kopshtit zoologjik, që është një projekt i ri, siç është projekti i kursive të biçikletave të dedikuara të mbrojtura, që është prapë një projekt i ri unik në Tiranë, do të kemi disa surpriza të tjera. Sheshi Skënderbej dhe një pjesë e bulevardit të ri do të jenë gati në qershor. Mediat raportojnë se deputetët e VMRO-si kanë bllokuar zyrën kryetarit të zgjedhur të Kuvendit. Përfaqësues të BDI-s janë shprehur se Talat Xhaferi mund ushtrojë detyrën në zyrën e grupit parlamentar. Ndërkohë, komisioneri Hanu ka bërë thirrje palëve të mos rrezikojnë perspektivën europiane të vendit.
dhe bashk po hyjnë për të parë vendin e tyre. Në ditën kur pritej që kryetari i zgjedhur i kuvendit Lajme të njoftonte me shkresë zyrtare presidentin e vendit Ivanov se është siguruar shumica parlamentare duke kërkuar që t'i jap mandatin për kryeministër Zoran Zaevit, mediat në Shkup raportojnë se deputet të VMRO-s kanë bllokuar hyrjen e kreut të kuvendit në zyrë. Një fakt i tillë nuk konfirmohet zyrtarisht pasi gazetarët nuk janë lejuar të hyjnë në ambientet e brendshme të kuvendit, por mediat kanë fiksuar pamje të deputetëve të VMRO-s si edhe kryeministrit në detyrë Dimitriev duke hyrë në ambientet e parlamentit. BDI-a nuk e ka konfirmuar por as mohuar. Parlamentarit edhe nga zyra e grupit parlamentar të kësaj force politike në kuvend. Ditën e djeshme Xhaferi hyri për herë të parë në zyrën e kryeparlamentarit, ndërsa këtë të martë duket se e ka patur të pamundur ta bëjë një gjë të tillë. Ndërkohë komisioneri evropian për zgjerimin Johannes Hahn në një intervistë për austriaken Der Standard, duke folur për dhunën e sejntes, deklaroi se në kuvend u sulmuan forcat pro-europiane. Han shpreson se këto zhvillime do të jenë një alarm zgjimi për klasën politike, pasi sipas tij nëse një skenar i tillë do të përsëritej, ai do të rrezikonte seriozisht perspektivën. Bashkia e Himarës ka çelur sezonin turistik për gjatë 3 ditëve në fshatin mbyllur me mbështetjen e Ministrisë së Turizmit u organizua një panajër i veçantë. Turistët dhe vizitorët u njohën me traditat, etnografinë dhe kulinarinë e jugut të vendit. Ka nisur kështu sezoni turistik në jug të vendit, e saktësisht në Pilur, ku Bashkia e Himarës mirëpriti në një festival të gjithë të apasionuarit pas sporteve, por edhe traditës. Në 3 ditë, South Outdoor Festival prezantoi për turistës shqiptar dhe të huaj më të mirën e natyrës së jugut, etnografinë dhe kulinarinë e këtyre anëve. Pritja ishte me thesarin e Pilurit, Iso Polifonin. Panajiri organizuar nga artizanët dhe banorët e zonës prezantonte edhe më shumë, nisur nga vaji u Ullirit me erza që ndoshta nuk i keni dëgjuar më parë, e deri tek bijuterit me materiale të riciklueshme. Kemi 6 vjetë që merrem me këtë produkt, kemi 2 vjetë kemi filluar paketimin e vajit, çdo gjë kemi në baçën tonë, po. Unë faktikisht kam 25 vjetë në Greki. U lodhëm, duam të kthehemi në vendin tonë. Artizanati është një ndër pasionet më të qëndrueshme edhe nga ana e ambientit, si thua, që nga materialet deri te risjellja e traditës edhe përçimi i trashëgimisë tonë brez pas brezi. Piluri në 3 ditë nuk ishte vetëm vendi i të rinjve, që niseshin për më shumë adrenalin në një terren të vështirë, por edhe i fëmijëve, të cilët kishin këndet e tyre të argëtimit. Për te kushteve të vështira, organizimi ishte i mirë përgatitur, që nga energjia elektrike që i dha dritë malit deri në orët e vona të mbrëmjes. Me eksperiencën që do fitohet këtë vit dhe me atë që do të ofrojë ky aktivitet vitin tjetër dhe me ato investimet që do të bëj Bashkia e Himarës së bashku dhe me qeverinë shqiptare, ky aktivitet të vazhdoj për çdo vit. South Outdoor Festival e kanë vizituar edhe ministrat Milva Ekonomi e Damian Gjiknuri, që janë bashkuar premtimit të Gorës me qëllimin e vetëm që sezoni turistik në jug të vendit të zjas më shumë, nisur nga maji, ku terreni ofron shumë për sportdashësit. Presidenti Nishani fton palët në tryezën e dialogut, Rama i gatshëm për negociata vetëm ditën e sotme, edhe koalicioni opozitar pranon kërkesën e kreut të shtetit. Lulzim Basha mbledh me urgjencë grupin parlamentar, videokonferencë me presidentin e PP-s për zgjedhje, takimi pas kritikave të Bregut, Topallit dhe Selamit. Tjetër deklarate fort nga ndërkombëtarët, ambasadoria gjermane në Tiranë deklaron zgjedhjet në datën e caktuar do njihen edhe pa praninë e opozitës. Sërish tension në Parlamentin e Maqedonisë, BMRO pengon kreun e ri të kuvendit Alat Xhaferi për të hyrë në zyrë, Han bën apel mos rrezikoni integrimin. UEFA zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.